Një nëndje vjeqar ka rënë në prangat e policisë kurbinit pas i qërkullon të me armë paleje. Nga kontroli i qantës janë gjetur dhe sekuestruar edhe municionet të tjera dhe drogë. Nga forcat policurit Komisariatit policisë kurbin në vijim të kontroleve të vazhdueshme për parandelimin e njarjeve kriminale dhe goditjen e pali qëmëris, Bazuar në informacionet o siguruar në rrugë policore, u kap në një lokal në Kurbin, shtetas i Rejn Nelaj, 19 vjeqë banues në Kurbin. Arestimi në flagranci ti u bë pasi gjatë kontrolet në një qanë krahu, ju gjetën dhe sekuestruan në cilësin e provës materiale, një armëzjarë i model zëstava me një krëher me 8 fishek, 19 fishek të tjerë dhe një dozë lënde narkotike dushuar kanabis, ku pose duhe si dyshuar i ti është teta si nelaj. Materialet proceduriale në ngarkim të ti ju referuan, prokurorisë rreth të gjyqësor kurbin për veprat penale, prodhim dhe mbajtje paleja armëve shpërtuese dhe municionit, dhe prodhim dhe shqitje e lëndëve narkotike.